Falënderimet dhe lavdrimet i takojnë vetëm Allahut Xhellal Xhelalu. Dëshmojmë se nuk ka Zot tjetër përpos Allahut një i vetëm i pashok. Po ashtu dëshmojmë se me të vërtet Muhammedi alayhi salatu vesselam është rob i ti dhe i dërguari i ti. Salavate dhe përshëndetje qofshin mbi pejgamberin Allahut Muhammed Mustafa alayhi salam, mbi familjen e ti, mbi shokët e ti dhe mbi ata të cilët e ndjekin dhe e përcjellin rrugën e Muhammedit deri në ditën e kiametit. Të nderuar vëllezër besimtar, dua të flas për një alamet prej alameteve të mëdhaja të kiametit, që ata alamet ka ta përjeton ummeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ki ummet do ta përjetoj atë alamet, atë shenjë të madhe të kiametit. I dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thënë, prej kur e ka krijuar Allahu njeriun e deri në ditën e kiametit, nuk ka sprov dhe fitne më të madhe se sa fitnja e dëxhallit. Nuk ka fitne, përçarje, shkatrim, provim më i madh për popullin, për njerëzimin, se sa fitnja e dëxhallit dhe ja lut Allahut pa ndërprerje ta mbron Zoti Gjellëshanu ve Gjellë Gjellalu hun nga fitnja e dëxhallit. Pas çdo namazit i dërguari Allahut sallallahu aleyhi ve sellem ja lut Allahut me këtë lutje: Allahumme inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min sharri fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masih ad-dajjal. O Allah, kërkoj mbrojtje prej teje nga zjarri i xhehenemit. O Allah, mbrojem nga azapi i varrit. Ja Rabbi, mbrojem mua nga çdo lloj fitne të gjallëve dhe të vdekurve, apo duke qenë gjallur dhe i vdekur, dhe mbrojëm o Allah nga fitnja e dëxhallit. Kush o ki dëxhall që ne e përmendim, apo bota krejt e din dhe e përmendin dëxhall? Fjala dëxhall, gjuhëtarët e gjuhës arabe e kanë përkthim 10 kuptime fjalën dëxhall. Do me thonë emrin dëxhall. Më e vërteta është dëxhall, është rëns, gënjeshtar. Pse? Se Allahu do të qese këtë popull në sproft madhe, apo fitnja e madhe që do të përjetoj ai popull, dhe inshallah nuk kemi ne prej tyre. Fitnja e madhe sa që Allahu do t'i jape do fuqi këti dëxhallit, këti njeriu të poshtër, nuk ja ka dhonë Allahu që tërkujt. Këti do t'i jape do gjara Zoti Gjeleshanu huve Gjelle Gjelalu hu që nuk ja ka dhonë që tërkujt. Pa marë parasish far armiku i Allahut ka qenë. Këti do t'i jape Zoti Gjeleshanu hu fuqi të madhe, sa që do të bindje njerëzi se është Zotë. E nuk ka sprof më e madhe. E për ato pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, kam frik se po del ki njeri që tash duke qenë une me ju gjallë, e të jem une ai argumenti në ditën e kiametit me këtë njeri. Argumenti çka ka thonë me këtë argument? Kam frik se po del tash dhe gjalli, duke qenë une me ju prezent gjallë, duke qenë unë, e më sprovon Allahu Gjellëshanu huve Gjellë Gjellalu hu, dhe unë të jem aj argument, aj njeri argument dhe dëshmor në ditën e kiametit me ato që të balafaqona. Pejgamberi alayhi salatu vë selam ka qeni paralajmruar dhe ka thonë,
se çdo pejgamber që Allahu e ka dërguar, prej Hazreti Ademit deri tek unë, thot si pejgamberi fundit, se cili prej pejgamberve popullit ti ja ka tërheq vërejtjen, duke ja tërheq vërejtjen popullit vet, ruani nga fitnja e Dexhalit. Lutni Allahun që të ruaj Zotin nga fitnja e Dexhalit. Unë e ma mire përdori këtë fjallën fitne, ju e mirë një veshtë. E, ma mirë fitne, zdi si ta përkthej ma ujgunë se sa fitne. Fitne, e kuptoni që është e keqe, e? Fjalla e keqe që përfshin shumë për qarje, katastrofa, sente, shmos. Fitnes dhe gjallit. Se cili pe i ka merë poplit vetja ka tërhek vërejqen, dhe i ka thonë që të ruhet nga fitnja e Dexhalit. Ti lutet Allahit ta ruaj, Zoti Xheleshanu, nga fitnja e Dexhalit. Dhe thot nuk do të ketë fitne më të madhe në tërë tokës se sa fitnja e Dexhalit. Çka është prej atine që Allahu ja jep këtij njeriu? Allahu Xheleshanu ve Xhelaluhu këtë njeri dhe qese në mejdan, në tërë tokës, kur populli do të alon fejen. Kur populli do të largohen prej fes. Me një hadith thot pejgamberi alayhi salatu vesselam, një pjesë të vitit Allahu do ta ndale prej shiut, nuk çon shi. Një të tretën e vitit. Dhe pastaj do të vjenë viti i ditë. Dhe Allahu do ta ndale gjatë gjithë vitit, që nuk do të çon shi. Dhe do të vjenë viti i tretë, dhe Allahu do t'i ndale dy hise të vitit që Allahu nuk ka me çu shi. Dhe atëherë do t'a qonë Zoti Xheleshanu Dexhalin. Do t'dale Dexhalin. Dexhali do t'a kete, do t'jete me njësi, qor. Një njësi do t'a kete rafsh, këret, sinin e majt. Ka rivajet që edhe djastin, por më të vërteta, transmitimet janë se sinin e majt i tia o rafsh dhe nuk shefë vetëm me një njësi. Dhe pejgamberi alayhisalatu vesselam, kuna ka tërhek vërejtjen, keni kujdes, lutë një Allahu të ruje nga fitnja e Dexhalit, ka thonë, Allahu është mesi, Allahu është shef, dhe nuk është qërë, kurse Dexhali është rëndës dhe është qërë. Është Dexhali është rëndës dhe është qërë. Balin do të keset qitë me për jashta, si që kiqë, na që thonë, balë që kiqë. Balin e matë, dhe qitën për jashta dhe besimtarët do të lexojnë edhe ata që din me lexu, edhe ata që nuk din me lexu, edhe ata që din me shkru, edhe ata që nuk din me shkru, do t'ja lexojnë nërmet sive të atia shkruun kafir. Mesh besimtarëve, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, vetëm besimtarve Zoti do va bëjë të mundur t'ja lexojnë nërmet sive të Dexhalit kafir. Për ato ka thonë pejgamberi alayhisalatu vesselam. Pse ka thonë pejgamberi alayhisalatu vesselam ruheni prej fitnes të Dexhalit? A do nalet ai nuk do dalë, do dalë. Po me dalë ai sot. Allah i na ruajt prej fitnes tina. Allah i na ruajt me dalë ai sot. Çka bëjmë na? Sa doptimi na? E kur të vjen? Ai çka do të bëjë? Ai do bëje kështu, çka ka bën Isa alayhi salatu vesselam. Isa i ka bën prej mucizës. Ë? Mucize mrekullie që ja ka dhënë Allahu, a kurse Dexhalli di bëje këtë fitnë, sprovë për atë popull. Sprovë e madhe për atë popull. Sprovë për atë popull, çka? Isa alayhi salam ja ka pranuar atij me mecit gojën. A që s'ka mund me fol, e ka shërua Zeti Isa dhe ja ka pronë, ja ka bo të mundër të folje. A që s'ka qenë, një të një shurdh me mec, a i shurdhit, Allah ja ka bo të mundër me mrekullin që e ka pat Isaj a.s. ja ka pronë në dëgjimin atia shurdhakit. Isaj a.s. vë ubi ul ekmeha vë l'abrasa, vë uhji l'mauta, dhe ka thonë Allahu Xheleshanu unve Xhelaluhu ja ka dhonë, e ka ngjallë të vdekurin dhe ja ka pronë si të qarit. Qar ka qenë komplet, ja ka pronë me mrekulli. Edhe Dexhali dhe e bëje këtë. Ja ja qafiri, jahudi, e priardhe do të kete prej jahudive. Dhe Allah, dhe thot pejgamberi alayhisalatu vesselam, do t'ja bjerë shudh me mecit, do t'ja bjerë veshtë, do t'ja bjerë gojën. Edhe do t'ja shëruje, do t'ja bjerë qarit sit. Në mërë veshtë.
edhe do të angjale të vdekurin. Ama nuk do të angjale si Isaia alayhisalatu vesselam. Bi idhnillah, që ka thonë Isaia alayhisalatu vesselam kur i ka bërë ata me mrekulli që Allahu ja ka dhënë me urdhnin dhe izën e Allahut. E këtia, ki nuk do të thotë me izën e Allahut çu. Të vdekurit do e bëje çopa edhe ti thotë çu çash. Edhe të çohet. Edhe zotë a u thash se jam unë zotë juje, stek fër Allah. Ata di thonë po. E kjo është ajo problemi madh. Pejgamberi si pejgamberi Allahut, sa shumë e ka sprovuar Allahu Xheleshanu hun pejgamberin, ma shumë prej këtë njerëzimit. Pa ka pat frikë prej sprova, normal. Nuk e ka ditë pejgamberi alayhisalatu vesselam se Allahu nuk e ka lajmëruar se mund vjen tash ose matuqe, ose mund ta çojë tash. E ka lajmëruar Zoti Xheleshanu hun se Dejjalli do dale. Dhe nuk do të ketë shprof matë madhe, fitme matë madhe, se sa fitme e Dejjalit. Dhe ka thonë kam frikë se mund dale tash. Dhe kush do të me konë ai njëri parë që do të ape, kush do të ape, do të ape shpirtin për Allah. Dhe kush ka me qenë ai njëri parë me konë se del në kohën e Resulullah sallallahu alaihi wasallam, kjo fitme e madhe, kjo ardhja e Dejjalit, kush do jetë ai që do e flijon vetë vetën i pari, Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem? Kush do të kishë ati? Pse? Se pejgamberi ka thonë se një besimtar do të dale dhe do t'i thote ti, o popull, di thote. Do të dale dhe do njerëzit do të mënuan të ndalin, thote, jo, do dale, t'i lajmëruar njerëzit se ki është ai rënci që na ka para lajmëruar i Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ki është ai rënci, ai gënjeshtari që neve na ka paralajmëruar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, dhe kjo është ai qori, dhe kjo është ai rënci, dhe kjo që i thot vetë vetë Zot, Allahu Gjeleshanu huve Gjele Gjelalu është një dhe shef, dhe nuk është qor. E ato dhe e qaje për midisi. Do u thot e dhe gjalli atin e njerëzve për rreth. Ati popli që e ka për red, du ju thote, a mbesoni, a do të dishoni në mu, ta miti këtë njeri që ka dalë kështu kapatahi, azgan, besimtar, absolutikisht që ka bon si një pët në që thone. Ka dalë, do të dalë dhe gjallit dhe du ju thote, tia i qafiri që neve në kara paralajmruar, i dërguari sallallahu aleyhi vesellem. E si, do të dalë kështu, ata do t'i thohen, po do t'besojnë, dhe e mare, dhe e shkije për midisi, dhe e qaj, dhe e kut, dhe e presë. Edhe di thot atia quq tash, do quva ta i gjallë prapë. Për sëri dhe në gjallët. Edhe një numëri mathin njerëzve ato, njerëzit të cilët i ka për skej, këtë di thohen ti e Zotë. Qëta shë vërtetum? Qëka kanë vërtetu? E kanë vërtetu rrugën e shtrembët. Ti. Edhe i thot ati personit që ngjallet, thot kush jam une, thot nuk ma kështu për pos se halat të vërtetën se ti e rënci më i madhë dhe ti e fitnja më i madhë në ftirë tokës që na ka paralajmëruar pejgamberi alayhis salatu vesselam. Masi që ja boni ketë ato. Dhe kur do të mundohet ta marrë përzditi Allahu Xheleshanu ve Xhelle Xhelaluhu dhe e forcoje atë besimtar sa që absolutikisht nuk do të muje t'i bëje asë një sent. Do mundohet t'a prese, do mundohet t'a mitje, do mundohet ket. E thot pejgamberi a.s. me një hadith thot, atia do t'ja bëje qafën Allahu Gjellëshanu hun ve Gjellë Gjellalu hun si nuhas. Loj mademi hekur si hekur, nuhas i thua në ati hekurit sarit, dverdit. Ati të sariti që është që nuk kalbet, nuk drishket, nuk asej. Ha? Me sink. Thot, Allahu do t'ja bën qafën ati besimtarit si me sink i fort. Dhe Dejjalli nuk do të muje, ma t'i bëja asë një sent. Thot, mazit tu minke illa basira. Thot, nuk mashtu mu, thot, kur gjanë, thot, tjetër, thot, kun një sen nuk më ke bë për posë se e këmë vërtetu ato të cilën këmë dalë. Se ti i e Dejjall.
Në këtë shprof, kush mundet të ik? Kush është ai prej nesh që mund të lufton këtë? Këtë dëxhall? Dhe kush është ai prej nesh që mund të arruje në këto momentet imanin? Imanin me rrujt kështu me të mira, me kaketo, shumë lehtë. Ma të shprof, kush e runë? Thot pejgamberi alayhi salatu vesselam, ai do të hip magarit. Ai do të hecë me gumar. Çfar gumari është? Unë nuk hin ato detalet. Ka plot transmetime atij se ai gumari do të jetë i shpejt, i madh, shumë. E kanë pyet pejgamberin sa do të rrije në ftir tokës? Ka thonë 40. 40 ditë. Një ditë e atia do tjetë e gatë sa një vjetë. Njëni ka thonë, ja Resulallah, qka dhe të bëjmë, a do t'i falim 5 vakte namaz, ajo dita që do zgatët, kur do vjene dhe gjalli sa një vjetë, dita e parë, do jese e gatë sa një vjetë. Do zgatët dita, nuk prenon dili, sa një vjetë. E pejgamberi alayhisalatu vesselam e thot kaq, thot dita dhe gjalli kur do qese krije, Allah e në arrujt fitnes ti. Thot do jetë sa një vjetë për umetin tim. Ajo dita e parë. Ajo dita e ditë do jetë sa një muaj. Dhe ajo dita e tretë sa një javë. Dita e parë sa një vjetë. Dhe dita e ditë do jetë sa një muaj. Dhe dita e tretë sa një javë. Dhe ditë tjera do tjenë si ditë tuaja që i keni më rendë. E sahabja i pejgamberit alayhi salatu vesselam që na jep neve të kuptojmë se me të vërtet do të zgatet ajo dita e parë e dëxhallit kur do paraqitet. Allahu na ruaj prej fitnës dëxhallit. Do të zgatet një vjet dhe i thot ja Resulallah, çka do të bëjmë me kon se paraqitet dëxhalli tash me namazet, a do t'i falim 5 vakte namaz këta ditën? Ka thonë jo, do t'i llogaritni me ditë tuaja. Në me thonë, do t'i logaritni me sahatët tuaj, me ditë tuaj e se sa i keni dhe do t'falni ma shumë se sa 5 vakte namaz. Dhe pejgamberi alayhisalatu vesselam thot, ai do t'a merë në përduri krejt botën për pos me ke Medine dhe dica transmitime në Mesgjidi Aksasën do t'hije dhe në turi si na në kodrën tur. Nuk do t'mundje të hije. Disa transmitime thonë se Dejjali nuk do të muje të hije në Mekë dhe në Medine dhe në këto vende që i përmenda, dhe Allahu Gjeleshanu ve Gjelaluhu do t'i bëje kodrat kret bereqet mil rreth e përqark Mekës dhe Medines. Allahu alem. Se si do t'jetë kret rreth e përqark do tjetë me ushqim ato kodrat që do tjenë të rathakume Mekja dhe Medinja. Dhe thot, do të mbrojnë me lajqet dhe nuk do të alon të hinje në Mekja dhe Medinja. Dhe aj besimtar që, thot pejgamberi alayhisalatu vesselam, thot pejgamberi alayhisalatu vesselam për atë besimtar, shahidi më i njoftër në ditën e kiametit prej ummetit Muhammed, prej ummetit tim do tjetë e qaj. Shahidi më i ngrituri, më i larti në ditën e kiametit prej ummetit tim do tjetë e qaj besimtar që do t'i dale në balë dhe gjallit dhe do mundohet t'i binde njerëzit se mos i besoni këti zot. Mos i besoni këti zot. Se kjo në rëndës. Allahu kështu e sprovën popullin me ardhjen e këtij dëxhallit. Dhe ki pasi që të përfundojë afatin e vet, që Allahu xhalleshanu dhe e sprovoi atë popull, Allahu e zbret Hazreti Isën alayhi salam. Dhe do të shkon Isa alayhi salatu vesselam në ata vendet ku janë mshef besimtarët. Në kodrën Tur, në Mesgjidi Aksa, dhe do t'i shef dhe do t'ju thot çka bëni ju këtu? Thot nuk mund të dalën prej ati personit i cili është sprov apo fitme për njerëzit, për këtë njerëzim, për këtë umet. Dhe do t'i qet Isa alayhi salatu vesselam, di me lajqe duke e bartur Isa alayhi salatu vesselam, flok të Hazreti Isës
duke rjedh pika pika uji, pika uji Isait alayhi salatu wa salam, dhe do ta mbit mendimin e Allahut Hazreti Isa këtë kedhap, këtë rënc, këtë sprov për njerëzimin, do ta mbitje në vendin e quajtur Babil. Babil. Pejgamberi alayhi salatu wa salam ka paralajmëru se do dal prej Shamit dhe gjalli ose do dal prej Khurasanit, prej vendit kalin të djeli. Në kohën e pejgamberit alayhi salatu wa salam vendi kalin të djeli ka Irani, ka pjesa e Iranit, ka pjesa e Iranit. Sprov më e madhe për umetin Muhammed nuk ka. Ja, ja nesa sprovohemi me këtë dunja, me njerëzit tjerë, me për të them për shembull me ata njerëzit të cilët janë armiq të fesë islame. Sa njerëz na marrin kahvetja. E si na, si sprovojnë këtë umet, e sprovojnë me ekonomi, me gjimta tashe, me do gjërat tim të anekine, dhe sa njerëz marrin kahjen e atyre, e nuk bëhet fjalë fitnja e dëxhallit, o vllazë. Fitnja e dëxhallit është shumë e rëndë. Mos haroni mas namazit të lutni Allahun. O Allah na mbroj nga zjarri i xhehenemit, nga zjarri i varrit, nga azapi i varrit, nga dënimi i varrit. Runa Allah nga çdo lloj fitne, nga çdo lloj sprove, të gjallëve dhe të vdekurve. Runa Allah, ja Rabbel Alamin, nga fitnja e dëxhallit. Nga fitnja e dëxhallit. Nëse njeriu falën nafile namaz, mos të harroje këtë lutje të cilën e ka praktikuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam rregullisht, që ja lut Zotit mas secilit namaz, e sidomos mas namazeve nafile kur i ka fal, dhe ja lut Zotit xhelleshanuhu ve xhellaluhu ta mbrojë Zoti nga kjo fitnja e madhe e cila e prit këtë ummet. E cila e prit këtë umet, Allahi na ruajt. Janë tut sahabet, atut pejgamberi alayhisalatu vesselam, janë tut sahabet e pejgamberit alayhisalatu vesselam, se po del në atë kohë. Se po del në atë kohë. Bile kanë dishu sahabet, kur pejgamberi alayhisalatu vesselam e ka përshkruar ftirën e dexhallit. E ka përshkruar se si do të jetë, kanë shku e kanë pa një njeri, Ibni Sajjadin, dhe kanë thonë se kimos është dexhalli. Ka shkuar se ti Omeri Halis ka dashë mi mshu. A zëti Omeri ka shku edhe ka dasht me jam qu, me i ra atia se i ka përngja, i ka përngja në atë përshkrimin, e nalën Hafsa, radiallahu anha, i thot nuk është ki aj që e thot pejgamberi a.s. Nuk është ki aj që e thot pejgamberi a.s. Pejgamberit Allahu Gjeleshanu ve Gjelle Gjelaluhu ja ka qit pamjen, fotografin, e ka po pejgamberi alayhisalatu vesselam, e ne ka thon injan e Abdullah ibn Abdul Uzzas, ka thon ai ka qen sahabe, i ka thon ja Resulallah, a kom unë dom në ditën e kiametit që e përshkrujte se më ngjan mu, ka thon jo, se ti je musliman, ti je musliman, pse injan, se na kemi njerëz që ka kriju Allah xhaleshanu u qora. Edhe kemi njerëz për shembull që janë çashtu, po nuk janë ata dëxhalla. Dëxhalli do ta sundoje botën, do ta marrë në përduar kret, edhe në ballin e tij besimtari dhe besimtarja që din të lexojë dhe nuk din të lexojë, Allahu do t'ja bëjë të mundur ta lexojë në ftyrën e atij kafir, dhe le të ketë kujdes prej fitnes dëxhallit. Le të ketë kujdes prej fitnes dëxhallit. Ne çdo gjë duhet t'ja mbështetim Allahut. Sikur që kërkojmë nga Allahu të na mbrojë Zoti nga çdo lloj të lige, nga çdo lloj problemi, nga çdo lloj fitne, nga çdo lloj e keqe, nga çdo lloj të lashe, ashtu ne duhet të kërkojmë nga Allahu xhaleshanu që të na ndihmon Allahu ta falenderojmë Zotin. Ha? Ta falenderojmë Allahun. Kërkojmë të Allahu që të na ndihmon Allahu që sa më tepër ta përmendim Allahun. Se pa ndihmën e Allahut, Allahu xhaleshanuhu ve xhelle xhelaluhu, ti se ne përmend Zotin. Kërkojmë nga Zoti xhaleshanuhu ve xhelle xhelaluhu që sa më tepër të na hapë Zoti fuqi ta adhurojmë Allahun. Jo nga vetvetiu, nga vetvetiu. Allahu xhaleshanuhu e ka krijuar njeriu, por edhe i ka dhënë mjete për ta adhuruar Zotin.
ta ka dhon menden, po t'i ka dhon sit, po t'i ka dhon vesht me ndëgju, t'ka dhon hunën edhe gojen, t'ka dhon trupin, po plus ati trupit t'Allahu Gjeleshan, unve Gjeleshelalu t'ka dhon fuqi që të quash edhe t'bash abdese dhe t'fares edhe t'lutesh, më dhe thonë Allahu nuk t'ka urnu pa t'i dhon ato mjetet, ato mehanizmet që ti munesh t'a krish ibadetin ndaj Zotit. Mere pak me men, kujto pak se urnin Allahu Gjeleshanu, unve Gjeleshelalu e krinë se Allahu t'ka urnua, më para se me t'urnua, Allahu t'ka dhonë disa gjëna që atë urnin munesht t'a zbatojsh. Sikur se me t'i dhonë dikush i paret, hëndë dërtua një shpi vla, a më t'i e paret. Allah i nuk bjetë shembul, më liadhu billah, la të shpi vë la mithal, Zoti nuk bjetë shembul me njëri unë, por me t'thonë marua një shpi dhe e ditë që s'ki e paret ti. Marua një shpi, kje, s'kje, pa qeter të marush. E nuk është urdhën kjo. Se kjo është një gjatë të cilën se ne bëm. Allahu Gjeleshanu huja e ka urnu robin e vetë ato që mundet të bëjë. Amo ato që mundet të bëjë. Dhe Zoti Gjeleshanu huve Gjeleshanu është me ato që tërë qështjet e ketë jetës vete jam bështetë Allahot. Ma u fa u vidu emri ila Allah. Të gjitha qështjet i mbështetit të Allahu. I bëj ata që më thot Zoti dhe pastaj mbështetit të Zoti. Dhe Zoti din se si i gjikon dhe Allahu din se si i llogarit dhe Zoti e din se si i paguën. Dhe Allahu din se si i paguën. Zoti Gjeleshan hu e ndihman ato nga telashet, nga fitnja dhe ai nuk e din. Por e shef se nuk u sprovu. Allahu Gjeleshan hu në mbrojt nga çdo lloj e lige. Qof prej insanit apo prej shejtanit, prej atin e gjërave që duken dhe ata që nuk duken. Allahu në mbrojt nga fitnja e dexhalit.